pas që u bë më e pastër, këtij aksioni, Kosova i hapa hajrin edhe për diçka tjetër. Shteti më i ri në Evropë e fitoi të drejtën që të koordinoj e kontrolloj aksionet e pastrimit në plot 157 vende të botës. Në fakt që nga mesi i natës midis të premtës e të shtunës, pikërisht nga ky vend në Prishtinë për ditën botërore të pastrimit, aktivizohet edhe qendra e thirrjeve, prej ku do të raportohet për funksionimin e fushatës e ku pritet të lidhen edhe figura të mëdha ndërkombëtare. Do të ketë shumë ministra, presim me zonjën Merkel që do të jetë nesër gjatë ditën në lidhje me qendrën e thirrjeve. Për drejtoreshën e aksionit Heidi Solba është kënaqësi që e gjithë kjo të komandohet nga Kosova. Me qënë se jetojmë në një botë e cila ndryshon, atëherë ne kemi nevojë të bëjmë ndryshime dhe veprime tona të jenë globale. Bile për ta udhëhequr 24 orëshin e pastrimit, ka ardhur edhe një moderator nga BBC-a, i cili tashmë vetëse ka krijuar një përshtypje për gjendjen në vend. Ndoshta pastërtia nuk është në listën e prioriteteve këto, por kjo është shansë e mirë që të jeni një shembull për botën. Sipas drejtuesve të Let's Do It, kjo ngjarje do t'i kthejë sytë e botës ka Kosova, me çka pajtohet edhe ministri në detyrë i ambientit. Aksioni i nesërm është një shembull i mirë që ne si shtet i ri do t'i japim botës së civilizuar. Përveç monitorimit të aksionit në botë, ndikoqirët kanë organizuar edhe panele diskutuese, reportazhe për bukurinë e Kosovës e madje edhe këngë e valle për t'i promovuar vlerat vendase.